Në ditën e parafundit të këtij muaji do zhvillohet mbledhja e radhës e Asambleës së klubit Vllaznisë. Në të njëjtën ditë do zhvillohet mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak Shkodër dhe më njëherë pas përfundimit të saj do të nisë mbledhja për Vllaznisë. Në të janë tre pikat e rendit të ditës, pika që përgjithsisht konsiderohen të rëndësishme për ecurinë më tejshme të Kuqebluve. Pika e parë ka të bëjë me miratimin e zmadhimit të kapitalit të kësaj shoqërie aksionare, që do të thotë se 550 milion lek të vjetra të miratuara nga Bashkia Shkodër në fund të dhjetorit do të futen tashmë si kapitali kësaj shoqërie. Vetëm pas miratimit nga antarët e asamblesë mund të lëvrohet ky fond. Pika e dytë është ndryshimi i strukturës së pagesave për disa pozicione të posaçme. Ndërkohë, e treta dhe e fundit është miratimi i projekt buxhetit të shoqërisë për vitin 2018. Padyshim që kjo mbledhje datës 30 janar konsiderohet e një rëndësie të veçantë, sepse ka të bëjë me anën financiare të klubit Kuqeblu. Në rast të mos zhvillimit apo dështimit të miratimit të këtyre pikave, do të ndikojë shumë negativisht në ecurinë e Vllaznisë.